Të gjithë portokalli, ashtu është. Ju uroj gjithë shqiptarëve që të kenë sa më shumë lumturi dhe mbi të gjitha të vijë sa më shpesh ai mesazhi i nderuar klient, paga juaj u kreditua. A, sa bukur. Goja. Ne që po vjen edhe ky vit, unë shpresoj që të sjelli ulje çmimesh për apartamentet në Shqipëri, sidomos në Tiranë, të sjelli rritje rroge, po të sjelli rimbursime ilaçesh, po dhe në i pagë të 13 nuk do ishte keq, apo jo? Fare. Ndërsa unë uroj që ky vit i ri të sjell sa më pak korrupsion, sa më pak oligark dhe sa më shumë arrestime. Oh. Asnjë arrestimi ka pasur, mjafton që po ndërgjegjësohet. E, bëni kërkesa më të ëmbla, më të bukura. Nuk jemi atje ke hetimi, jemi ke humori këtu. Ke shumë të drejtë Salsano. Po pra. Ne urojmë vetëm gjëra të mira, sa më shumë harmoni, sa më shumë paqe dhe sa më pak shpërthime me tritol. Shumë mirë e the. Ndërsa unë do të shtoj sa më pak fruta dhe perime me pesticide, sa më pak mish pule me aflatoksin, edhe sa më shumë deputet si Erion Braçe që përkrah të gjithë fermerët shqiptarë. Salsano. Bravo. Po, Urdhë, më thuaj. Çfarë kërkon nga viti i ri po pyesim, jo nga AKU-ja. Ha me ti gotë, se shefi deri si prokurore shef. Çfarë të bëj? Qa, ja për shumë, qa kërkese ti nga viti i ri? Po Qa unë do ti? për shembull këtë vit të ri do kërkoja një buxhet të madh për Ministrinë e Shëndetësisë, po duke ditur që gjithsesi do e vjedhin, po kërkoj sa më shumë shëndet, sa më shumë shëndet për gjithë ju. Quhet si kërkesë kjo Salsano. Shumë Si mirë. bjerë në qafë. Kërkesa juaj ju aprovua. Faleminderit. Ka ndonjë kërkesë tjetër? Unë kisha një kërkesë në fakt. Po e kam nga ato kërkesat e çmendura fare. Të çmendur. Të hym bëje këtë vit, nga këto. E kjo është çmendur, si vjet Ka lidhje me ujin. me ujin. Po, po, Po kjo me që ka ujin. çmendur fare, po Dua patikisht. që uji të jetë i pijshëm për të gjithë dhe mos përfundojnë njerëzit të toksikuar. Ah, Shumë po Po, po. kërkon nga jeta. Pun 20 vitesh e ke këtë. Po me që përmende ujin, uroj që këtë vit të ri të kemi sa më pak mbeturina në përliqene, sa më pak mobile të vjetra në përlumen kur merrni ato mobile të reja të shtëpia juaj. Ah, moj vajza, kurse unë, si kërkesë të fundit do doja të kishim sa më shumë humor, sa më shumë të qeshura, sa më shumë portokalli. Faleminderit shumë.